Ngacmimet online janë kthyer në një fenomen shqetësues për fëmijët dhe adoleshentët. Rastet e raportuara në platformën kombëtare i sigurt.al janë rritur në mënyrë të ndjeshme nga viti në vit. Kemi të bëjmë 224 raportime në total, që nëse krahasojmë 2022-n kemi një boom, pasi kemi mbi 160% më shumë rastet të raportuara krahasuar me kohën e mëparshme. Plus 20 raste në muaj që nuk janë pak, edhe situata sa vjen dhe ka qenë edhe më e agravuar, nëse mund të themi në këtë aspekt të sulmeve kibernetike. Për herë të parë këtë vit, 63% e denoncimeve kanë ardhur nga vajzat dhe bullizmi mbetet fenomeni më i përhapur. Në 2023-shin, mbi 35% e rasteve ishin bullizmi online, kaluar në gjunë urrëties dhe kërcënimet apo shantazhet. Përbërësi në fakt e gjithë këtë çështje, sepse nëse në vitet e mëparshme neve kishim materialet me përmbajtje të papërshtatshme në një përqindje shumë të lartë, kjo tashmë në 2023 ka kaluar në vend të katërt. Por cilat janë platformat më të përdorshme për të ngacmuar online? TikTok mbetet padyshim fenomeni dhe Instagram. Nëse flasim me përqindje, kemi të bëjmë me 47% të rasteve me TikTok, 27% të Instagramit. Sa i takon shpërndarjes gjeografike, shumica e raportimeve vijnë nga Tirana, pasuar nga Kuçova, si qyteti i dytë me numrin më të madh të denoncimeve.